Unë do të ngris një problem rreth bujqësisë, rreth farave. Mungesa e prodhimit vendor është shumë e lartë dhe shumica e prodhuesve bujqësor, pemët, perimet, dritha dhe prodhimet blegtorale importohen nga vendet fshinje, duke shëndruar Kosovën kështu në një vend eksportues të njerëzve të parave. Për mungesën e prodhimit bujqësor në Kosovë, fajtor kryesor është qeveria e Kosovës. Fara për mbjellje kryesisht importohet nga vendet fshinje. Shpesh ndodh që cilësia e farës e importuar nga Serbia të mos përputhet me të dhëna të shënuara në etiket, cilësia e dobët e farës e importuar dhe mos përshtatja e farës në kushtet klimatike të Kosovës është njërin nga faktorët për rendimentet e ulta mesatar që realizohet në Kosovë. Në rastin më të keq, kjo fare importuar nga Serbia mund të mos mbijë fare. Në këto probleme kanë hasur bujqit e komunës së Rauvecit, pothuajse e gjithë puna e tyre pranverore ku bëjnë përgatitjet për mbjelljen e produkteve të tyre bujqësore ka shkuar huq, pasi që nuk e kanë numrin e mjaftueshëm të fidaneve për të mbjellë në arët e tyre. Si gjithë kategoritë e tjera të shoqërisë së bujqit, kjo qeveri i ka lënë në harres. Të gjitha farat e importuara para se të futen në treg, agjencioni i ushqimit është i obliguar që në kufit të bëjë testimin e farave. Analizat duhet të bëhen në kushte laboratorike dhe kjo procedurë mund të zgjasë 4 deri në 5 ditë. Si duket, farat që kanë hyrë nga Serbia nuk kanë kaluar nëpër një procedurë të tillë. Kjo është e tmerrshme, sepse të gjitha ata bujë që jetojnë nga puna e tyre nuk kanë se çfarë të mbjellin tani në pranverë. Për post konkurrencës pabarabartë me produktet e vendeve shqinje që subvencionohen në shtetet e tyre. Bujqit në Kosovë duhet të balafaqohen edhe me koston e farës së prishur që vjen nga Serbia. Asnjë shtet normal nuk do të lejonte të ndodhë një gjë e tillë. Edhe ajo farë që importohet nga Serbia dhe që nuk është e dështuar plotësisht, cilësia e saj është shumë e dobët, duke sjellë rendimente shumë të ulta. Prandaj është më së domosdoshmi krijimi një programi nacional që do ta zhvillonte bujqësinë, sepse bujqësia dhe punson, prodhon dhe është një kontribut i rëndësishëm i ekonomisë së vendit dhe padyshim ndikon në zhvillimin e përgjithshëm. Por këtë duhet të bëjë një qeveri e përgjeshme që kujdeset për qytetarët e vet. Kjo qeveri në secilin rast e ka dëshmuar se nuk është e tillë. Faleminderit.